Atëherë, përshëndetje gjithëve, jam kryetari I Shoqatës Ulqini, Gjomalanica, jam nga Ulqini, sonte jemi në evenimentin me kryeministrin historik të Malit të Zi, zotrin Dritan Abazovic, mbas ndryshimeve shumë të mëdha, na ka jap një shpresë të madhe edhe na ka jap një vullnet që ne mund të kemi shpresa në vendin e jonë. Ne duhet të kemi shembull siç është kryeministri, të punojmë për të drejtat e shqiptarëve në madhësi, por edhe gjithë shqiptarëve në rajon. Ne e dim se shqiptarët në kohët e fundit janë ballafaqu me shumë problematika, por jashtë që çdo gjë është e mundur me punë edhe me sakrificë. Sonte ishte një numër madhështor I diasporës në këtë event, afër 300 veta, kemi politikan të ndryshëm nga shteti I New Yorkut dhe po ashtu sonte presim që të shpallet kryeministri, gjithashtu qytetar nderi I Staten Islandit. Ne do të thotë që është një kryeministër, por gjithashtu edhe një qytetar I Malit të Zi për herë të parë të shpallet qytetar nderi I Staten Islandit. Ne vazhdojmë me besimin e komunitetit dhe vazhdojmë me punën tonë të pastër dhe me dinjitet. Shpresojmë që çdo herë të vazhdojmë të bashkuar dhe shpresoj që çdo herë të jemi sa më afër njëri tjetrit, sepse vetëm ashtu ne mund të ecim përpara dhe kemi një ardhmë më të ndritur se ç'ne mund të mendojmë. Ju faleminderit gjithëve dhe shpresoj të kalojmë një natë sa më të bukur sonte me kryeministrin dhe me gjithë bashkëvendësit edhe me gjithë bashkëdhëtarët tonë këtu në New York. Apa, marap. Caros. Apa. Hey. Apa, legal. Welcome. Thank you for coming. Вышел, допустим, домой. Рука, хорош, рука. Sí.
council members, Camilla Hanks and Joseph Borelli, religious leaders, fellow cultural associations, representatives of the NYPD, representatives of the Montenegrin Consulate, Ambassador Todorovic, Prime Minister Abazovic, ladies and gentlemen. My name is Adon Ali Begu, co-director of the Albanian American Association of Pritje. On behalf of our association, I would like to extend a warm and sincere welcome and thank you to all of you for joining us this evening. It is with humility and immense pride that we have been able to gather you all here with us this evening, celebrating not only our rich cultural heritage as members of the Albanian and Montenegrin diaspora, but also the enduring spirit of unity that binds us all together. As hosts for this gathering, we are deeply moved by the presence of familiar faces and newfound friends in our midst, especially our fellow associations, namely Shoqata Anamalit, Shoqata Besi, and Shoqata Pritje. We thank you for your generosity in helping us make this event possible. Tonight we have the privilege of extending a warm welcome to our distinguished guest, whose presence reaffirms the importance of our community and the deep bonds that unite us all. We ask you please to join us in welcoming the Prime Minister of Montenegro, Dr. Dritan Abazovic. As we come together this evening, a united celebration of our shared identity within the Albanian American community as part of the Montenegrin diaspora and as proud citizens of the United States of America. I am confident that I speak for all of us when I express that our main objective as a community is to create a brighter future, one that may extend far beyond our own lifetimes. And it is with your voices being heard, especially by the leaders who are willing to listen and take action, that we can truly participate in creating that bright future. We extend our gratitude to His Excellency Dr. Abazovic for taking the time to engage with us all in this endeavor. Now I'd like to transition the podium to the president of our association, Mr. Cemal Lanica, who will share his words of welcome and set the tone for the evening. Sa herë me letër. Mirëmbrëma gjithëve. Zoti ju bekoft si keni ardhur edhe na keni nderuar neve edhe vetveten e juaj edhe kryeministin historik të Malit të Zi, doktor Dritan Abazovic. Të nderuara Shoqata Pritje, Shoqata Besi dhe Shoqata Anamalit, duhet ju veçoj sonte sepse pa juve ky eveniment nuk do t'ishte I mujton dhe ju lutemi dorëtrafitje për këtë shoqata. Të nderuar të kabinetit të kryeministrit të Malit të Zi, të nderuar ambasadori I Malit të Zi në Washington, Nebojša Todorovic, e nderuara konsullata Amer Cikotić, dhe të nderuara shoqata, I nderuari imam Edin Gjoni, I nderuari imam Tahir Kukaj, të nderuar të pranishëm. Gjithashtu kemi edhe këshilltarë të Bashkisë të New Yorkut, zonja Camilla Hanks, Joe Borelli, dhe komisioner e policisë gjithashtu të shtatë në Eleni, I lutem një dorë trafik. Si president I shoqatës, dua të shpreh mirënjohjen time ndaj secilit prej jush, që na nderuat me praninë tuaj në këtë event historik. Jo vetëm si një komunitet, por si një shejtor I ndriçuar I tolerancës dhe përfshirjes në botën tonë që ndryshon vazhdimisht. Forca jone e vërtet ndodhet në respektin tonë pa ndërprerje. Për të gjitha etnitë,
kulturat dhe fet. Ne ndihemi krenar për diversitetin tonë, duke njohur se identiteti ynë kolektiv është ai që na dallon vërtet dhe na bën të jemi të jashtëzakonshëm dhe të bashkuar. Së bashku, ne festojmë trashëgimin tonë të pasur, ndërsa përqafojmë thellësinë e mrekullueshme të përvojës tonë njerëzore me njëri tjetrin. Në kohë kur bota mund të duket ndonjëherë e darkë, është uniteti ynë, vlerat tona të përbashkëta dhe respekti i palëfundur për njëri tjetrin që botën prapë ta shohim të bashkuar. Le të vazhdojmë të qëndrojmë krah për krah me njëri tjetrin, të jemi shembull për komunitetet tjera, sepse lidhja jonë në komunitet na bën që rrejtë e jona t'i kemi më të forta për një të ardhme më të ndritur për fëmijët e jonë. Prandaj, tani, kam derin dhe kënaqësinë që t'ju ftoj të gjithëve të çoheni në këmbë dhe të respektojmë me një respekt thellësisht të madh Shtetin e Bashkuar të Amerikës, i cili na dha shansin edhe ardhmërinë tonë, dhe Shtetin e Malit të Zi, i cili na dha mundësinë të vijmë në këtë shtet. Dhe gjithashtu të respektojmë edhe identitetin e jonë shqiptar, të ngrihemi në këmbë dhe me dorë në zemër të respektojmë himnat e të tre këtyre shteteve. Still there.
Ladies and gentlemen, it is an honor to introduce a remarkable individual who plays a pivotal role in both the Albanian and Muslim communities in Staten Island and all of New York City, Imam Tahir Kukai. As Vice President of the Albanian Islamic Cultural Center in Staten Island and a respected chaplain of the New York City Police Department, Imam Tahir has served as a spiritual beacon for our community for 20 years. His dedication and leadership have not only strengthened our cultural and religious bonds, but also fostered unity, harmony, and understanding in our diverse community. Please join us in welcoming Imam Tahir Kukai. Thank you so much. Assalamu alaikum. Imrama, good evening. Dobro večer. What else we have? How's it Turkish? Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. In the name of God, most gracious, most merciful, we thank Almighty Subhanahu wa Ta'ala for His countless blessings. Definitely tonight is a special night for each one of us. And me as an individual, as an Imam, Albanian, American, as a human being, it is very emotional when I see a young man educated, brave and wise, like our brother, Dr. Dritan, Abazovic. You and me, I believe in a lot of others that we have each in the last. My name is Tahir Kukai, yet in my documents it's Tahir Kukici. So I had this issue with my NYPD family. Whenever they go to pronounce my name, once I say Kupu, once I say Kuktish. So it's a cocktail of pronunciation. So I would stay with Dritan Abazovic. We have here a distinguished Imam, Dinjoni. He is entitled to a lot of, respect. And I would love him to be the one who is offering the prayer. Dritan la in the room. Do not worship. Diku disa shejë më herët ka keni fitar si puna ime, mos preken këta që falen, po flas për veti. E fali tha namazin e Asis. Unë që se këna fol halat, nuk e di ka tjetë. Po mos e fali namazin e Asis, shkojnë krevet edhe a ki të svi të shvija. Zoti Kryeministër, të svi a ki? Mirë. Nëse s'ki, me asiguru. Makini, pasha. Këtë bejdejta të tërgojse nëse dikush tjetër nuk e di shka të shpite si të muslimanë dhe të krishterë. Kërë kemë pasë kolli këtu. Kena dhe të blasë tjerë. Pasha, I love you, brother. Yes. Ta dim se ku I lutim Zotin, nash përmes të shpive në krishterizëm, nash përmes të shpive në islam, I lutim një Zotit. E një po. E nisi po të rhekim të shpive, subhanallah, alhamdulillah, doa që I bani. Kur e një zanë në kullëm të shpis, habitet kjo sharë, kush më dhe ka ishe edhe si, po thamë si hoxhi madhë, e kishtë shpinë madhe, dhe kush është naltë atje, I përgjigjet njënë edhe një kalimtarë jam. Kalimtarë dhe që më lyptin në kullë shpejsh time. Dhe të nga hukë dega dhe të jamarët me lypë të dhe të mos pëjgjojnë. Lypë dega dhe në kullë shpejsh time, t'ja I me. Po dhe menjëm, po kur s'ka thanë që ishe deja mune me kullë të shpejsh.
Mos ka thotha deve, tha ku ta gjoj, tha e vesh. Tha si mo ta po hyp, tha ti tha deve ta në kull shpis janë, tha ku më shme gjithë të. Tha njështu tha si ku si ti po e gjanë, tha zotin në shtrat, e mblum me jorgan, e po rejtë të shpita, as gjatë që duhet me balë, që që të të imani jytë, pësimi jytë, i zban kur gjanë. Vetëm shikon ta a falesh vetë. Ti, vlaj lashur nga ke kalzu një tjerve, shqiptarve, që nuk duhet më friksu, më boli detë. Nuk do të më friksu për atyre që në gjesin etiketime nga matë ndryshme. I shokën herë në Facebookën, në mass media. E asë njëri për tyre, për shkaj kom pa onën, s'kanë të regu kur fa leadershipi me që emë në shqiptarën Malzi, sa ke bon ti. Ata lazim tjerë kanë bo si puna që ti hozë që i ka lypë zotin në shtratë, nuk zinë në zotin në shtratë. Zinë në të mejdanë. Me eduku njështë. Mos me u fiksu më ka liderë. Koha e komunizmit ka shku mirë, po komunizmi ka mbet në mentalitetin shumë liderëve tanë. Nuk po i kërkojnë ndjesë që po e zhasë. Për një gjanë, se si tishte mentaliteti komunizmit, u dhe i hoxha ti, kena pasarën të dera ti, s'na kishtë nuk është me në mrenë. Se patriotizmi ka qenë vetëm me parti, jo me intelektualit. Patriotizmi ka qenë sinja apo qefin, Beogradit, apo Tivenit, apo organi tjetër. Jo halët e popullit tonë. Ti e ke thyrë këtë tabu. Ti ke dëgju popullit tanë. Nuk e ke gjetë zotin në shtratë, po ke gjetë zotin në mesin e shqiptarve edhe qytetarëve Malizi. Zotin në roftë, ju gjithve. My American brothers and sisters, thank you for your attendance. This young man here, whenever I meet him, I am so emotionally because I love my Albanianhood and I love Albanians, I love all mankind. But whether in Christianity or in Islam, you cannot love your neighbor more than you love your own brother. And if you claim so, you are lying. Right, Rios? Right? Yes. So I love him for the leadership in his age, and believe me, to be leader in the Albanian world, it means a lot. It's much harder than here we have Republicans and Democrats. Every Albanian claims to be, he is the most knowledgeable one. And everybody is ready to lead. But this guy has shown, with his leadership and his steps he took, that he is a great leader. So I wanted to pay him a great respect, and you did, for coming tonight. Thank you very much. Please. I want to bring here our Imam to say his prayer. Imam Johnny. You come here, do your thing, and whatever they have to say for you, they're going to say. Zonja dhe zotrin, assalamu alaikum, pasha mshirë dhe bekimet e Zotit qofshin mbi gjithë ju. Miroj një mirëseardhje më të ngrohtë të gjithë musafirëve dhe miqve të nderuar në këtë mbledhje të veçantë sonte këtu. Është një privilegj dhe nder i madh për mua si imam për qendrës së imamëve shqiptar-amerikane t'ia drejtoj përshëndetjet më të përzemërta dhe mirëseardhjet më të ngrohtë Kryeministrit të Republikës së Malit të Zi, Dr. Dritan Abazovic. Njëherëzi dëshiroj që organizatorit të kësaj mbrëmjeje, Shoqatës Ulqini, së bashku me dhe në kopërim
me shoqatën Muriqi, Besi dhe Ana Malit, t'ju uroj për këtë organizim madhështor, për këtë mbrëmje, me cilën ata kanë dëshmu dedikimin edhe përkushtimin që komunitetin tonë na bin, na afrojnë së bashku dhe na bashkojnë, sikurse edhe ta forcojnë lidhjen tonë për vendit të cilën neve e kemi edhe origjinën për vendindjen tonë. Zoti ju përkrahë në punën tuaj, ju dha çdo mbarësi, lutem për kryetarin e shoqatës Ulqini dhe Xhemulanicën dhe për të gjithë të tjerët të cilët na kanë mbledhur sot këtu, edhe në krejt përsiatin dhe në përpjekjet e tyre për të na bashkuar, për të na mbledhur edhe për të avancuar ndërgjegjën tonë kombëtare edhe lidhjen tonë me vendin tonë anë. Zoti ju bekoj. Unë do t'jam sot pak personal, për shkak se me kryeministrin e Malit të Zi, me bashkëvendasin tonë, kemi edhe ndajmë një shoqëri të hershme. 15 vjeçare të pakten edhe më tepër, por për moshën e kryeministrit është një kohë e gjatë. Pra para se të fillojnë rruga e tij në mejdanin, edhe në sferën e politikës në mënyrë praktike, se teorikisht ai fillon me studimet e tija në Fakultetin e Shkencave Politike në Sarajevo, por shoqëria jonë ka nënkuptuar në atë kohë, pra para se të fillojë politikën e tij, ka nënkuptuar diskutimet e shumta edhe debatet e shumta. Dhe t'jam i sinqert me ju, në shumë prej tyre debateve shpesh herë unë personalisht nuk jam pajtuar. Edhe një gjë jam i sinqert do na sot në shumë vendimet e tija nuk pajtohen, por kjo nuk është diçka që ju shkon atij në mungesë. Përkundrazi, detyra e liderit për të cilin foli imami, edhe detyra e politikanit nuk është që të gjithëm ja bëjnë qefe. Është një thanie e njohur amerikane. Do you know what happened to the politician who wanted to make everybody happy? He became a comedian. Pra nuk është që me qenë comedian, se komediani është ai i cili ja bën të gjitha dhe përpiqet që të gjithat ja bëjnë qefe. Detyra e politikanit është që të bëjë vendime, të cilët në atë moment janë më të duhura edhe më të mira për vendin e vet. Prandaj unë atë se çfarë dëshiroj këtu që ta theksoj është se Dritani që në fillim, para se të hyjë në fushën e politikës praktike, ka qenë i formuar edhe i definuar në këtë pikpamje, me botë kuptimin e tij, me orientimin e tij politik, edhe me virtyten edhe karakterin politik i cili është dallu patjetër me guximin për mi artikulu idetë e veta, me qëndru mas tyre edhe më përballë me konsekwencat të cilat ata ide, ata vendime i kanë sjellë mas vetë. Kjo është diçka që e ka përcjell atë prej para 15 vjetëve, e deri sot në mënyrë konsistente, me një kontinuum, me një vazhdimsi ku i qëndron besnik atyre, ai themi, core belief, në substancë të cilën e ka përcjell Dritanin që në fillim e deri sot kam shpresë edhe në vazhdim. Edhe kjo është ajo çfarë unë mendoj se atë e dallon. Pra, aftësia e tij për të sjellë vendimet është një prej tiparet të liderëve, nuk është edhe i vetë tipari i liderit të mirëfillt. Po ashtu lideri shquhet me aftësinë e tij to earn the trust, që me fitu besën e të tjerëve, to keep the promise, për me majt premtimin, kur e thot, edhe që popullit të vet t'ia hap një vista, një perspektiv, një vizion për të ardhmen, një pikë në të ardhmen, të cilën ai mundohet me mbark popullin e vet prej një pikës anë të kaluar, duke i inspiruar dhe i marrë me veti për t'i çuar atje ku shef ai shumë më lehtë. O lu Zotin e Madhërisëm që ati në këtë drejtim t'ia mundsoj dhe t'ia hap dyert e suksesit për të mirën tonë dhe për të mirën e gjithë qytetarëve. Edhe me qenë se më është dhënë fjalë që ta bëj një lutje, unë pra do të them kështu. I lutem Zotit të Madhërisëm që Zoti i Madhërisëm juve t'ju ndihmoj në përpjekjen që të arritni atë se çfarë neve e quajmë to quality of life.
kualitetin e jetës së qytetarëve tonë, se kjo është diçka që është esenciale. Që ta runi kohezionin e vendit tonë, në mënyrë që çdo qytetar të ndihet i respektuar dhe i nderuar në vendin e vet. Edhe do Zotin e Madhishëm që t'ju ndihmoj juve në rrugën e integrimit të popullit tonë në familjen e madhe euro-atlantike, të cilën unë shpresoj të gjithë neve i takojmë. Zoti ju përkrah, Zoti ju ndihmon, faleminderit për këtë mbrëmje të sotit, edhe bash Zoti mas që të takohem edhe në të ardhmen në tubime të tilla. Ju faleminderit. Ladies and gentlemen, Imam Al-Joni of the Albanian American Islamic Center. Imam has always led by example, effortlessly offering a passionate, empathic, and genuine hand to all those who may need help, regardless of ethnicity or religion. He has played a vital role in bridging cultural divides, promoting interfaith dialogue, and strengthening the bonds of friendship and understanding among our community. His wisdom, guidance, and dedication to all members of the Western Balkan diaspora have been a source of inspiration to us all. Another round of applause. Now, as we continue with our program, it is a pleasure to shift our focus to recognizing outstanding individuals who have made significant contributions to our community and beyond. These awards are a recognition of their dedication, leadership, and support for our community. But before we get started, our Executive Director, Mr. Samir Lazia, would like to present an award to Dritan on behalf of the District Attorney's Office of Staten Island, District Attorney Michael McMahon. This is from the District Attorney of Staten Island. If we can, very much. Captain, will you was here? No, can you raise? You guys can, please. NYPD in the house. Were you on the head? Let's record. You want to go? For our next recipient, it is a great pleasure and gratitude that we honor a true champion of our community, Staten Island Borough President Vito Vasella. From his early days as city councilman to his tenure as congressman and now as borough president, Mr. Vasella has exemplified what it means to be a devoted public servant. He has consistently offered a compassionate ear to listen and a hand to help us all through the challenges we may face as a community every day. In every role he has undertaken, Mr. Vasella has demonstrated a strong commitment to the well-being of all the people of Staten Island. His tireless advocacy, dedication, and accessibility have made him not just a leader, but a trusted friend to us all. Mr. Vasella, his legacy, his integrity, his compassion, and dedication to the people of Staten Island is an inspiration to us all. We are honored to present this award. Unfortunately, he's unable to be here this evening, and he sends his apologies, but to accept in his stead a senior member of his staff, Mr. Yasser Joker. Where are those words? I'm going to continue in English for our friends over here. Good evening, everyone. Mim Rama.
Firstly, I'd like to apologize on behalf of the Staten Island Borough President, Vito Pasella, as he could not make it here tonight with us. I have the utmost and distinct honor being here tonight representing him in front of you all. To thank Albanian American associations like Shoqata Ulqini for organizing this event and having us all here tonight. Thank you very much. The Borough of Staten Island has a distinct pride in building relationships and international relations and building bridges with nations all over the globe. Our borough is proud to have a large percentage of our diaspora calling Staten Island their home. My family being one of them. Now, with that being said, tonight I have the utmost honor and privilege of, on behalf of the Staten Island Borough President, presenting the Prime Minister of Montenegro, Dritan Abazovic, and the country of Montenegro with a certificate of appreciation as recognizing our shared commitments to democracy, freedom, and prosperity as we embrace cultural exchange and cooperation. This certificate symbolizes our dedication to strengthening the bonds between our borough, Staten Island, and the country of Montenegro. Thank you, Yasin. For our third honoree, I would like to turn our attention to a remarkable individual who has been a true friend to our community, New York City Councilwoman Camilla Hanks. What sets City Councilwoman Hanks apart is her remarkable dedication to serving a community characterized by its rich diversity of backgrounds. In a place where people from various cultural, ethnic, and linguistic backgrounds come together, she has tirelessly worked to foster unity, celebrate diversity, and ensure that every voice, regardless of its origin, is not just heard, but valued and respected. Councilwoman Hanks' commitment and trust in our association's mission and her active belief in participating in the growth of our community demonstrate her exceptional qualities as a leader who truly cares. Her efforts have made a significant impact on the lives of the people she serves. Tonight, with great pleasure, we extend a warm welcome to City Councilwoman Hanks as we honor her with this well-deserved recognition for her outstanding service and friendship. Sneakers speak to who you are. I know. Rock those sneakers. Come on now. Sorry. Good evening, everyone. My speech will also be in English. Yes, Camilla. I am so honored and privileged to be here today, and I'm so honored and privileged to receive, the recognition. But the recognition really goes to the folks that are out here in the audience whose commitment to the Albanian American diaspora in Staten Island. So, I'm going to tell you my age. I'm 51 years. I
I was born and raised in Staten Island, which is not something you're going to hear very often. But, you know, as a young girl, I went to junior high school in Staten Island, and my best friend was Alfredita. And I said, well, what kind of name is Alfredita? And she said, well, I'm Yugoslavian. And I said, well, what's that? Now, this is 1981. And that is how long I have been able to understand and be with the Albanian community in Staten Island. You gotta give it up. I hope that she sees me out there one day, she's absolutely beautiful. But, you know, this rich tapestry that we call Staten Island, and I'm very proud to be in Staten Island. In the last 3 events that I've spoken, I didn't understand anything anybody was saying. But that also speaks to the rich history and the natural progression of what Staten Island is becoming. So I very much am appreciative as a council member, along with my colleague Joe Borelli, who's here. You have to give him a round of applause because he really has to go credit. And it's a no-brainer to support the Albanian American Association. And Sammy, I love you. I love the things that you're doing. And so I'm very proud to be here. The work that your organization does to preserve and protect Albanian American cultural heritage, the language, the traditions is admirable and extremely important. From the Albanian language school you sponsor, as well as the community events to further Albanian culture, your organization helps to contribute to the vibrant and varied cultural mosaic that we call Staten Island. And so I am so honored to be sitting next to the Prime Minister Abazovic. Did I say it right? Yeah. Give me a round of applause. Anyway. And all the distinguished guests and the honorees, thank you so much. And I hope that this relationship continues and grows and is just to the stratosphere. Thank you. And our office does have an award for you, a citation that we would like to present to Abazovic. Our next award is a tribute to a distinguished diplomat who also embodies the essence of true partnership and dedication to the entire diaspora of Montenegro. From the very beginning of his mission, Mr. Todorovic has embraced our association, our community, our mission, and our goals with open arms. He stands as a bridge, firmly grounded in the pillars of respect, tolerance, and friendship, connecting our community with Montenegro. Thank you for your friendship, exceptional service, and commitment to the entire population of Montenegro and its diaspora. A hand for His Excellency, Mr. Nebojša Todorovic.
21. maja 2023. kada sam bio u konzulatu Crne Gore u Americi, ja sam rekao da su vrata ambasade u Vašingtonu za vas, za dijasporu, širom otvorena. Rezultat te naše saradnje je prvi put da su predstavnici dijaspore bili gosti State Departmenta. I ja sam ponosan na Džema i na predsjednika kako su predstavili Crnu Goru State Department. Ja i sada kažem da su vrata ambasade u Vašingtonu, crnogorske ambasade u Vašingtonu širom otvorena. Dođite da zajedno predstavimo Crnu Goru. Final recognition goes to our guest of honor, Prime Minister Dr. Dritan Abazovic. The Albanian American Association of Ulqini would like to proudly acknowledge and congratulate you on your accomplishments as the Prime Minister of Montenegro. As a son of our great city of Ulqini, your journey to leadership and your dedication to serving all the citizens of Montenegro have been truly inspiring, serving as a beacon of hope and motivation, especially to our youth, both here in the United States, Montenegro, and throughout the Balkans. Your journey illustrates that in a free and democratic society, anyone, regardless of ethnic or religious background, can achieve great things and make a difference in the world. Your dedication to serving Montenegro's diverse population reflects the inclusive ideals shared in the United States, where the commitment to liberty and justice for all transcends differences and unites people for a more equitable and noble destiny. Your courageous efforts to combat corruption, uphold the rule of law, and guide Montenegro toward European integration demonstrate your resolute determination and sincere ambition. Your leadership, marked by the essential virtues of confidence, hope, imagination, not only sets Montenegro as a shining example in the Western Balkans, but also positions it as a nation firmly committed to the rights and dignity of all of its citizens, earning admiration across Europe and the world. In a nation as ethnically and religiously diverse as Montenegro, fostering unity and progress requires a visionary approach that invites all citizens to the table, enabling them to shape the course of their shared destiny while transcending the divisions of the past. In the words of President John F. Kennedy, change is the law of life, and those who look only to the past or the present are most certain to miss the future. Your leadership and commitment to peace has served as a shining example of this principle, and your actions demonstrate that a future that we all can be proud of is attainable when we leave behind and forgive the negative burdens of history and embrace a future of a positive and virtuous character. We are inspired by your example and extend our best wishes for your future endeavors. Please accept this recognition as a token of our respect and appreciation. Proszę z wami prowadzenie? Last questions. Të nderuar përfaqësues të shoqatave Ulqini, Ana Malit, Uriqi dhe Besi, të nderuar imam Kukaj dhe Gjoni, të nderuar miq të dëshamir, dear councillors of New York,
dragi ambasadore Crne Gore, dragi konzule, dragi predstavnici Ministarstva inostranih poslova, dear friends, I will talk in three languages, but I will try to be not so long. Ti e veçant dhe do të flas normalisht në fillim në gjuhën shqipe. Të jemi në Staten Island, në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, dhe ish gjithmonë një frymëzim për mua personal. Dhe para një vitit kemi pas rast të takohemi dhe unë jam shumë mirënjohës për gjithë ju dhe jam shumë i kënaqur shpirtërisht kur ju shoh se jeni së bashku, kur ju shoh se arrini suksese dhe kur ju shoh edhe në ushqimin ton kur ktheheni me mesazhe shumë pozitive dhe me një ndjenje se të gjithë jemi në rrugë të duhur si të kontribuojmë për komunitetin e vet ku dasi jetojmë. Normalisht se dikush kush jeton në Maltëzi dhe kush merret me politikë dhe dikend kush e ka çuar rruga me marrë vendime të vështira, ka nevojë si edhe të jap raport. Dhe unë sonte do të mundohem shkurt të jap një raport se çka ka mundur mu ba prej vitit të kaluar, domethënë kur jam në Shoqato deri në ditën e sotshme. Unë jam shumë krenar me arritjet. Pranoj çdo kritikë dhe jam shumë mirënjohës njerëzve cilët nuk dajnë mendimet me mua. Se normalisht aja pjera saj vetëm mundeni me mësu diçka dhe vetëm mundeni mu përmirësu. Pa në rrethana në cilin vetë ka marrë në kryet të qeverisë të Maltëzi, cilat kanë qenë shumë vështira dhe cilat vazhdojnë të jenë të konfliktuara me një konfuzion politik cili është aktual në Maltëzi, unë mendoj se pa marrë parasysh na kena arritit mi ba disa gjana historike. Dhe unë kam qef sonte me folë për ata çështje. Gjithashtu jam i gatshëm si ju në vazhdim të shtroni pyetje dhe të nepni edhe kritika dhe komente për gjana cilat nuk janë ba, ndoshta kanë mujtë mu ba, ose cilat duan mund të banë të ardhmë. Sat Mali Zi pas një vitit qeverisë, është shteti cili e ka rrogën mesatare më të madhe në rajon. Cilën e ka pensionin më të madh në rajon, cili ka arrit të ka në kvartalin e dytë të 2023 rritjen ekonomike 6.9%, cila ishte më e madhja në gjithë Evropën. Mali Zi për herë të parë, në fund të vitit 2022, ka kalu GDP për 6 miliardë euro. 6 miliardë. Mali Zi, në fund të këtij vitit, 2023, pas vetëm një vjet qeverisje, ka më arrit si mi pas GDP për të parë si në histori dikej 6.3 miliardë. Pas vitit 2019, kur ka qenë sezoni turistik më i miri, kemi pas koronën ku kena qenë që të gjithë në një situatë katastrofale dhe unë jam masi i bindur se me 30 shtator do të prezantohen rezultatet jatë përfundimtare për vitin 2023 pasi si kemi ende njerëz që janë vizitorë në shtetin tonë, kjo ka me qenë sezon një rekord sa i ta kenë ardhmen në Maltëzi. Sa i ta kenë ushqimin, këtë kam qef një theksu, jeni vetë dëshmitar, 30 vjetë e fundit, Budvja ka qenë numër 1 me ardhje turistëve. Me 2023, Ulqini ishtë numër 1, edhe Ulqini ma kur Kjerë të parë, kena fol vjetë, kena fol lidhe me çështjen e klimit e pronave, konkretisht klimit e pronave në Vardanos. Edhe kemi qenë të gjithë shumë kënaqur si ka ardhur i kjo çështje. Por atëherë kemi folë se duhet të krijohet mundësia për investimet, sidomos në trevat e Ulqinit. Ulqini do është Zoti, me ndihmën e Zotit normalisht, por edhe me një angazhim jashtëzakonshëm, duhet me nisë 3 projekte mbi 200 milionë euro, me bëhet fjalë për ndërtimin e hotelit Kalet, për ndërtimin e hotelit Jadran edhe për ndërtimin e hotelit Otran. Pres se hoteli Otran do të fillojë mungadit për ndoshta 1 ose 2 muaj, pasi që ata në fazë përfundimtare me letra në administrat, ta 2 hotele tjetër mendoj se mundën më nis mas vitit të ri. Ke ish para herë
si Ulqini mundet të pretendojnë si në 3 vitet e ardhshme ose 4 vitet e ardhshme ma në fund të ketë 3 hotele me 5 yje. Ulqini për herë të parë ka ardhur në situatë me gatit një stadion futbolli, ja tepër të madh, po për tepër të rëndësishëm për Ulqin, cili ka me pas 2000 vende, por kja dhe me thanë se hapet një perspektive re për njerëz që do të marrë në plashin e madh, dhe këtu janë kryer të gjithë procedurat dhe presin vetëm një tender final për atë kush ka me shtru punë. Ulqini për herë të parë ka ardhur në situatë dhe Mali i Zi për herë të parë ka ardhur në shkruhen marrëdhëniet, në shkruhen marrëveshjet me qeveritë tjera, konkretisht me qeverinë e Republikës së Shqipërisë për ndërtimin e infrastrukturit përbashkët. Pahet fjalë për ulën mbi punë, edhe aty kena arrit në ardhmë dela ndoshta jemi edhe dëshmitar, kena pas një mbledhje të përbashkët qeverive në Podgoricë, atje janë shkruar 11 marrëveshje kryesore ka qenë mungadit ura mbi punë dhe aja hap një perspektivë jashtëzakonshme për tanët rajon. Nuk ka aty vetëm të bëhet fjalë për Maltëzi, për anën e jon, ku ishte plazhi më me 10 ose 12 kilometra. Bëhet fjalë prej plazhit më deri në Shëngjin, ku kemi rreth 30 kilometër plazh me zall dhe një treg fare pa prekun ose gati fare 95% pa prekun, ku mundet mu ba një perë europiane sa i taken turizmit, edhe një masë i sigur se nëse vazhdohet në vullnet edhe në një bashkëpunim cili tesh ekziston në 2 qeverive, na gja kena mi realizu në të ardhmen dhe atë që keni pas mundësi me bane për Turqi, apo ju ndoshta edhe në për Floridë, në për vendet tjerë, une jam masë i bindon se për një kohë, aja nuk është sigur o kohë e shkurt, por për një kohë kena me pas mundësi mi pa edhe në trevet e jonë. Gjithashtu, para një vitit kemi pas debat ma të to, edhe fare plotësisht e kuptenja dhe jam mirënjohur për atë, lidhur me çështjen çka ka ndodhur me kishën dhe çka pse ishte shkruar kontrata dhe çka ka me sjell ajo, ka me sjell tensione, ka me sjell. Unë vetëm ju ftoj me vetë njerëz, familjet e veta si i keni atje, a ka qenë dhe një herë ma qetësi sa i taken tensioneve se vitin e fundit. Dhe para një vitit, shumë njerëz nuk kanë pejtu me mu, kur farë na kena pas mas fakti debat lidhur me çështje fetare nacionale këtë vitin e fundit, shumë atë për ka qenë debat që i shumë mirë për çështjet ekonomike, për rritjen e rrogave, për gjëra të tjera, edhe kena ardhur në një situatë ku me 2023 kena pas 3 procese zgjedhore, dhe më thënë ka qenë 2 raunde kena pas për zgjedhjet presidenciale dhe 1 raund kena pas me zgjedhjet parlamentare dhe me sense edhe vetë keni mujtë mi përsjell pa marrë parasysh çka ka qenë outputi, çka ka qenë rezultati tyne, mendoj se kur në atmosferë ma të qetë nuk janë marrë zgjedhjet në Maltëzi dhe kena ardhur në situatë si në Evropën perëndimore, si në orën 10 pa 10:30, njëri tjetër ja urojnë fitoren dhe një nesër e çdo gjë vazhdon jeta pa kur far tensionesh, kur far bllokimesh, kur far problemesh. Unë mendoj se këta gjana janë historike, këta gjana Mali i Zi nuk i ka patur tash. E vërtetë se ka edhe shumë gjana që nuk janë kryer. Njëna ka të bëjë me çështjen e integrimit të Bashkimit Evropian. E pranoj unë si njeri në krye qeverisë, e pranoj se ndoshta rruga jonë është pak e nalur. Por gjithashtu kam qenë me njoftu se rruga nuk ishte nalur puna e qeverisë, rruga ishte nalur puna e parlamentit. Na kemi vetëm një problem, nuk mundena me pru ligjet cilët definojnë ndryshimet në sistemin juridik, dhe me thanë ata që ka lidhe me judiciary, si i thoni jo, ku kërkohet një konsenzus më i madh, cili Mali i Zi në këtë moment nuk e ka gjetur. Parlamenti Mali i Zi nuk i ka marrë 5-6 seanca ta në vit. Qeveria me tanë problemet cilët i ka pras, ka pru vendime vështira dhe asnjë gjë nuk ishte reflektuar negativisht në qytetarët e Mali i Zi. Sat në këtë moment kur flasim në këto, ishe njëjta situatë. Dera parlamentit Mali i Zi ishe në një. S'ka marrëveshje politike. Dera qeverisë ishe hapur. Qeveria ka ardhur edhe ka bërë prezantim së bashku me presidentin e shtetit, edhe
në Kombet e Bashkuara, po edhe në Shtetin e Amerikës, por edhe gjithse këtë në përbotë. Ashtu si unë jam masë optimist për atë që ishtë ardhmeria jonë, por gjithë duhen aty integrohemi, gjithë duhen aty napim kontributin e vetë, gjithë duhen aty jemi të vetishëm se nuk ishtë vështirë me pru vendime dhe se sistemi cili ishtë kriju 30 vite nuk mundën të demontohet brenda natës. Sa i taken rezultateve për luftën kundër korrupsionit, me ata gjana negative, më dhejnë se ishtë një natë shumë e bukur, nuk kam qef me ju lodhë shumë, vetëm kam qef me thanë se Mali i Zi nuk ka nevoj për ujë mu lërgu sa i taken konkretisht delivery of result sa i taken çështjeve luftës kundër krimit organizuar. Edhe shumë gjana që ka lidhje me sulmen dhe qeverisë kanë vetëm ishtë një çështje pse novën. Aja nuk ishtë çështja as çështja kishës, as çështja nuk ishte çështja e ekonomisë, as çështja udhëheqës, keqës udhëheqës mirë. Aja ka të bëjnë vetëm se janë sulmumuna disa grupa si realisht kanë mate për mjete se ka trezori bankës qendrore në Martësi. Ata grupa janë sulmumuna se kanë punu jashtë ligjit. Nuk janë sulmumuna në një revanshizëm apo se dikuj nuk i përqen personalisht, pas se kanë punu jashtë ligjit. E aja që ka ishtë punu jashtë ligjit, aja ishtë marrë pi njëzve, pi familjeve tuja, pi familjes teme, dhe gjithë qytetarit të Martësi, cili nuk e ka standardin e lartë, vetëm si një grup popullit në Martësi ka 100 milion euro e shtëpia ose në banka të ndryshme. Vetëm nalja e kontrabandës sa i taken cigareve, Mali i Zi ka tretë të mbi 4-5 miliard euro. Nasat nuk kena 1 miliard për kredita autostradën komplet, edhe duena me kjo në kredita, dhe edhe do të bajmë gjatë, se s'kena rrugdalje. Unë vetëm ftoj gjithë se kënë krijosh, edhe familjet e juja cilat jetojnë në Martësi, me mendu në këtë drejtim. Kishim pas pak ma shumë drejtësi, edhe tu kishe vjetë pak ma pak, as tam shumë ma pak ma pak. Nësat kishim pas autostradat, kishim pas spitalet e vendosur moderne si i keni ju to, kishim pas hotelet, kishim pas shkollat në mënyrë shumë ma të mirë se janë të ato. Sa i taken shkollave, kam qef një përmend çështjen e Rozhajit, ku ma në fond vetë një shkollë në gjuhën shqype ishtë renovu, ishtë ba prej fillimit, dhe kjo ka qenë një sej përtim jem kur kam ardhur në zyren e kryeministrit, e kam bisedua dhe me presidentin e Shqipërisë, ai me ish presidentin e Shqipërisë, mas keni një dilem, ai ka thënë Dritan të lutem, a mundesh më angazhum këtë drejtim, e kam edhe personalisht diçka shumë të rëndësishme, kam qenë atë treva, njerëz nuk kanë shkollë, unë i kam thënë edhe thanë, e kam obligim edhe moral edhe politik, dhe na kena arrit si para 15 ditëve në Rozhaj të hapim atë shkollë. Qeveria e parë pas 30 viteve cila ka fillu me ndërtu spitale. Të spitale kanë fillu me ndërtu në Podgoricë, edhe dorë zoti me një donacion të madh cili do të vinë prej disa shteteve arabe, do të fillohet me një herë mas vitit ri të ndërtohet edhe spitali i ri në Pletën. Kjo gjas ka ardhur në Martësi. A qenë pyetja, keni shkruar pyetje vjetë, keni shkruar pyetje, duket se ka shtruar zotëni Danica lidhur me çështjen e kufinit në kufinit në breg det, aja ka qenë problemi shumë i madh. Na si mjet për herë të parë kësaj vere kena pas mundësi mu regjistru gjithë turistët, gjithë ata si vijnë me anije, mu regjistru në molet të madhe të Ulqinit, dhe unë mendoj se edhe kja, edhe nase nuk viti shka viti e madhe, tregon se ata gjana që i kena premtu, edhe ata gjana për çka kena luftu, mendoj se ditë pas dite janë të arritur. Ka shumë gjana, ka dhe negativitete, mas tjesë se çdo gjë ishte perfekte, ju i dini edhe vetë, edhe unë jam njësej i vetëdijshëm se duhet me punu ma shumë, sidomos kur ka të bëjë me infrastrukturë. Mali i Zi ka problem si shtet turistik, s'mundet ma mi pas aeroportet në atë nivel cilën janë në këtë moment. Pasi që ai akses duhet mu rregullu, mendoj se aja duhet me qenë prioritet i qeverisë të ardhme dhe
Nase dikush prej nes ka me pas mundësi me marrë pjesë siguro se fokusi kryesor pas çështjeve që kanë të bëjnë me ligj do të jenë në infrastrukturë, konkretisht në atë çka e rregullon një akses ma lehtë të ardhur në shtëpi. Sa i taken çështjeve të cilat kanë të bëjnë me diasporën, e di shumë mirë se tash vjen edhe regjistrimi i popullatës. Regjistrimi i popullatës do të vinë, në atë nuk ka kur farë presion politik, edhe keq një çështje që në dikush ka dashur të futet në tepek. Ju e dini se regjistrimi i popullatës bëhet çdo 10 vite. Sa i taken shqiptarëve, numri i shqiptarëve dhe i vesh ka qenë gjithmonë rramje. Gjithmonë ka qenë rramje për 7% ka 4% që ishte 30% kumulativ ma pak se ma heret. Në vitin e fundit kur ishte ba regjistrimi i popullatës ka qenë 2011. Ai me standarde evropiane bëhet 10 viteve dhe pasi si s'kena mund një ba me 2020 se ka qenë korona, tani do të realizohet edhe çështje dhe unë jam masi bindun se kja ishte një politike një fill, se neve na duan rezultate konkrete në ditë se si mi bazu strategjin e shtetit tonë. Si mi ba, nuk ishte çështje zgjedhjeve, cilat kanë qenë zgjedhjeve parlamentare, nuk ishte çështje sa ka përqindje cila populat, ishte çështje me ditë se sa njerëz jetojnë në qytete ndryshme, sa ishte migrimi, sa njerëz janë largu, ku duhet me pas fokusin ma shumë. Konkretisht në veri ishte situata shumë ma vështirë se në qendër apo në jug të shtetit, dhe kja ishte një gjashka duana mi realizu. Dhe unë ju ftoj gjithve cilët jeni konsumë, cilët keni mundësi se familjet e juja, si edhe atë obligim të krym, aja ka mëmajt prej 1 deri me 5 metë manor, por më se aji gja shumë e rëndësishme për me pa trendet cilat ka nëllë në të zimë dhe vitet e fundit. Kemi nga me pas shumë shtetës prej Ukrajinës, unë kam qef me ju tregu një informatë cila ishte frapante, cilën shumë herë fshefin edhe shtetet evropiane, Malizi në këtë moment ka ma tepër refugjat per capita, dhe me thanë, kur komparohet me masinë e shtetit në Evropë. 5% populatëve janë për Ukrajinë. Ma shumë se në Poloni, ma shumë se në Moldavi, ma shumë se në Gjermani, ma shumë se në çdo shtet. Edhe kur flitet për kursin perëndimor duhet më fol e vërtetë. Malizi gjithë ata njerëz që ka pranu, edhe na nuk kemi asnjë fal, si me thanë, lajmit ose informimit se dikush prej tyre ka probleme në martëzi, pasi që aty jetojnë së bashku edhe me shtetësit prej Federatës Ruse. Gjithashtu, Malizi ka da bit 13 milion euro suport për Ukrajinë. Aje ishte buxheti joni i mbrojtjes ishte 70 milion euro. Në përqindja ishte 13-14% për Kanada për Ukrajinë. Ishte da Gjermania 13-14%, ose Franca, ose Anglia, ose Shtetet e Bashkuara, lufta kishte qenë e kryer. Lufta kishte qenë e kryer. Shumë krenar me arritjet, do i pranu gjithë se ka pasë dhe gabime dhe gjana cilat ndoshta nuk ka shkuar favor, por në një situatë shumë shpirt, mendoj se kemi çka mi thanë popullit edhe kemi me çka mu kranon. Normalisht duhemi të punojmë ma shumë dhe fokusi jonë do të jetë në të ardhmen. Unë jam mirë njohës për ta fjalët e bukura, por na duket se shumë kohë ende në politikë harxojmë edhe në rajon me çështje që ka ndodhur para disa viteve ose para disa dekadeve. Na historinë nuk mundën na mi ndryshu. Na të kalumën nuk mundën na mi ndryshu. Na mundën na mi ndryshu vetëm atë. Na duhen na mi thanë të vërtetën sa i ta kemë kaluar. Nuk duhemi mi shef gjatë, duhen na mi thanë të vërtetën. Por vetëm e gjatë që mundën na mi ndryshu ishte Armeria. Edhe unë jam i bindur se Armeria e Malizi ishte shumë pozitive edhe ishte shumë optimiste. Edhe jam shumë i kënaqur kur i shoh njerëz të suksesshëm këto, kur jeni bashkë edhe kur nepni një frymëzim pa marrë parasysh si ndoshta edhe nuk keni pas një respekt tepër të madh mbi shtetit dhe mbi institucioneve, kurse keni harru shtetin e vet, qytetet e vet, familjet e veta dhe jeni gjithmonë gatshëm në çdo mënyrë pas mundësive të veta me ndonjë kontribut.
atë e vaj gjithë shoqata cilët e kanë organizu këtë sonte, edhe organizata Ulqini, unë jam shumë mirë njohës i përsjell çdo aktivitet, edhe atë që ka të bëjë me aktivitetet humanitare, ku i ndihmon këtë familjeve të ndryshme, konkretisht në Ulqin, por edhe në gjithë Malin të Zi, dhe jam i bindur se çdo kush punon për të mirë, do shta edhe s'mundet mi pa rezultati me njëherë, por Zoti i shaj cili vendos, edhe jam i bindur se ai kush bën mirë, ka mu kthy me të mirë. Mas dalim jashtë kësaj logjik dhe të mundohen të bëjmë një gjë shumë të mirë, edhe për veti, por edhe për shtetin e Hrvatske. Poštovani prijatelji, evo, malo sam duže pričao na albanskom jeziku, ali potrudit ću se da samo par riječi, ne bih da prevodim sam sebe, ali samo par riječi da kažem. Dakle, ja sam izuzetno ponosan prvo na dijasporu koja je ovdje u SAD-u, u New Yorku naročito, i bio sam ovdje sa vama i prije godinu dana, za mene uvijek nadahnuće. Za mene uvijek nadahnuće da sretnem toliko dobrih, uspješnih ljudi, nekih svojih prijatelja koji su sticajem okolnosti odlučili da promijene mjesto boravka i da sada žive na nekom drugom mjestu. U globalnom svijetu nije ni toliko važno gdje se živi. Živi se tamo gdje ljudi misle da im je najbolje, ali je najvažnija stvar od svega jeste da sačuvamo duh zajedništva, da nikad ne zaboravimo rodnu grudu, svoju zemlju i da se uvijek rado vraćamo i doprinosimo na način na koji je to najbolji i na koji nam uslovi to omogućavaju. Ja sam mnogo zahvalan organizatorima večerašnjeg okupljanja. Mi smo došli u prilično velikom broju ovoga puta u New York. Ja sam mnogo srećan što je Nebojša omogućio da se po prvi put naša dijaspora nađe u State Departmentu. Možda to na prvi pogled ne izgleda kao velika stvar, ja mislim da je to zaista velika stvar. Jer nije to odlazak u State Department, to je otvaranje vrata ka nečemu što treba da bude trajna komunikacija između naše dijaspore i vlade SAD-a. I ja sam siguran da će to ljudima da se odrazi imaće mnogo više pozitivnih efekata, ne samo kada je u pitanju status dijaspore, nego kada su u pitanju i ono što je vaš kredibilitet ovdje unutar zajednice i ostvarivanje vaših biznis planova u budućnosti. Ja smatram da je najvažnija stvar da nas neko prepozna kao zajednicu koja je mirnodopska, koja donosi novu vrijednost. Ja vjerujem da Crna Gora je zemlja koja ima najbolju perspektivu na Zapadnom Balkanu. Da samo uz malo mudrosti i rješavanje nekih političkih problema koji nesumnjivo postoje, da mi možemo da napravimo ogroman napredak. Realno mislim da 2030. godine Crna Gora će biti zemlja u kojoj će dolaziti ne da rade, nego da žive građani Evropske unije. Ja sam u toj nemam dilemu. Što zbog dobre klime, što zbog povoljnih uslova, što zbog drugih stvari. Danas Crna Gora ostvaruje dobre rezultate. Crna Gora je zemlja koja ima najveću prosječnu zaradu u regionu, najveći ekonomski rast u regionu i koja u drugom kvartalu imala najveći ekonomski rast u cijeloj Evropi. Naravno, poremetit će se malo u trećem i četvrtom kvartalu, ali generalno uspjesi koje zemlja ostvaruje u, kažem, složenim političkim uslovima su zaista za jedan veliki respekt. I ono što mene oduševljava i što je sigurno i vaš veliki doprinos. Crna Gora ima velike simpatije širom svijeta. Velike simpatije. Možda zbog atraktivnosti imena, možda zbog toga što je mala, možda zbog prirodnih ljepota, možda zbog toga što nema velike geopolitičke aspiracije kao možda neke druge velike države. Ali to je naša velika komparativna prednost. I ja želim da napomenem da mi je neizmjerna čast kao predsjedniku vlade da vidim ljude, jer neke od vas poznajem jako dobro, koji su veliki promoteri naše države. Koji su veliki promoteri. Budite, pričajte o Crnoj Gori. Pričajte o zemlji, o jedinoj zemlji na svijetu koja je ustavom definisana kao ekološka država.
o državi gdje iz njenih rijeka možete da pijete vodu na sjeveru države. O državi koja nije zagađena, možda naše ponašanje kao građana nije perfektno i treba sigurno da se unaprijedi i da budemo edukovaniji kad je u pitanju zaštita životne sredine. Ali o državi koja definitivno ima prirodne ljepote sačuvane i to treba da bude velika komparativna prednost u budućnosti. Pričajte o Crnoj Gori kao zemlji gdje se može mnogo lakše ostvarivati biznis. Ja lično mislim, iako nije to konkretno vezano za pitanje dijaspora, želim da podijelim da jedan od glavnih marketa, jedan od glavnih tržišta za naš turistički proizvod trebaju da bude SAD. Građani Sjedinjenih Američkih Država idu mnogo u Hrvatsku i jako dobro poznaju Hrvatsku. Ne dolaze u Crnu Goru jer ne poznaju, ne znaju što se tamo dešava. Mi smo prvi put ove godine potpisali zajednički aranžman za to što je ušao jedan lanac američkih hotela u Crnu Goru gdje se aranžmani prodaju 3 dana u Hrvatsku, 3 dana u Crnoj Gori. Moramo da unaprijedimo naše aerodrome, moramo da vam omogućimo lakši akses da se dolazi do naše zemlje, se u ovom trenutku teško dolazi. Naše konekcije nisu dobre. Moramo da izađemo iz razmišljanja da će neko da uzme nešto što je naše, privatnih, neprivatnih, neko iz druge zemlje. Treba da budemo biznis orijentisani. I ja mislim da vaš doprinos, s obzirom da ste vi napravili uspjeh ovdje, u slobodnoj zemlji kakve su Sjedinjene Američke Države, ja sam siguran da vaš primjer treba nekako da preslikate i reflektujete na sve nas koji živimo tamo i da nekako srušite naše barijere u glavama i neke naše prepreke koje postoje, da prihvatimo jednu drugu logiku. U tom kontekstu ja sam ubijeđen i siguran sam i vrlo sam optimističan da Crna Gora će biti prva naredna članica Europske unije, ali da za to treba donijeti nekoliko odluka koje su teške, riskantne i koje normalno da mogu i da nose neku političku posljedicu. I da nekako završim, lično ne spadam u ljude koji, ja sam mnogo zahvalan Ediju Johniju, mom bratu i prijatelju i najvećem intelektualcu koji je Ulqini dao. Živi intelektualac koji je Ulqini dao. Ja sam zadovoljan što sam s njim imao prilike da uvijek vodim neke debate i da se često oko mnogih ili filozofskih stvari ili stvari koje se tiču sociologije ne složim. Ali ja sam ubijeđen da bi se složili oko toga da čovjek mora biti konzistentan i da ne treba da se vodi logikom da po svaku cijenu ostane na vlasti. Ja mislim da se treba voditi logikom da ostavi nasljeđe, da ostavi legacy, da nešto što ostane iza njega bude trajna lična karta te osobe kao period u kome je mogao nešto da uradi i zaista je uradi. I to važi i za mama, to važi i za političara, to važi i za srednicu. Zato se nadam da će ostati dobre stvari za nas, da ćemo mnoge stvari koje treba da riješimo, da ćemo rješavati, ali uvijek u jednoj lijepoj i prijatnoj atmosferi. In the end, just to summarize, I am so sorry because you didn't understand what I said. So, for me personally, it's a great pleasure always to be in United States, in Staten Island. I was here also 1 year ago and talked with these people and promise something to these people and say something to these people, and it was important for me just to deliver the message when they can maybe have the opinion what's happened this last year. You should know that Montenegro is very peaceful country. I always want to say, when I present my country, I say Montenegro is the country of sun and fun. With not so big geopolitical aspiration. Our biggest geopolitical goal is to be as soon as possible part of EU, but definitely country which have possibility to be a good example for all region of Western Balkans. And I am glad that you mentioned that in 1981 you didn't know what is Yugoslavia.
today, a lot of the people around the world don't know what is Montenegro, what is Kosovo, what is Bosnia and Herzegovina, because it was the dissolution of the one big country. But I am more than sure that in globalized world, the size of the country is not important. Important is the wish, energy, idea, and the will to promote the universal values. I am more than sure that Montenegro will have very nice future. And I want to invite you to visit our country. I am more than sure that you will be very satisfied with what you will have possibility to see there, and to say in the name of the government of Montenegro to you like a consular, and I wish if you can pass this message to your authorities that the government of Montenegro is extremely proud to our diaspora and to this honest and good people who never forget our country and our community, but always are ready to give the contribution for every single community which you have here. And we don't have so much. Yes, we are a multicultural society, but don't have so much people, different people with different backgrounds in our country, but definitely like a model of the understanding. I think that also Montenegro can give some lecture also to some biggest country, how you can organize the society with all differences, but with a huge respect for everybody. So thank you very much one more time for coming. And special regards in the end for New York Police Department. The Secret Services who are with me these days. I am more than sure that you will not have any kind of problem with Albanian community and with Montenegro. But if you have some problem, you are always welcome to just inform the government, and we will try to help out. The first question comes from Shoqata and it's regarding the Albanian diaspora census and remote voting rights. Our first concern revolves around the Albanian diaspora and the right to participate in the census. Allow me to introduce myself. I'm Mazdarin Hoxha, a proud member of Shoqata. I stand before you as a representative of our passionate community, dedicated to the well-being of Morici and the Albanian community in Montenegro. Together we unite in our commitment to addressing important issues that concern our region and its future. First and foremost, I want to express our heartfelt gratitude to Shoqata Ulqini for making this gathering possible and keeping the Albanian community united. It's an honor to have you all here today, and we extend our sincerest thanks to Prime Minister Dritan Abazovic for taking the time to attend this event and lend an ear to the voices of the Albanian community. Today we have 3 questions. These questions address some pressing concerns with our community and our beloved Morici, which we consider a national treasure. Our first concern revolves around the Albanian diaspora and the right to participate in the census and vote remotely. Many of the members' community are hardworking individuals with busy lives of residing abroad, particularly in the United States. For them, returning to Montenegro solely to vote for government officials is a challenging endeavor. We would like to inquire if there are plans to introduce proxy voting, enabling our fellow Albanians living abroad to exercise their right to vote without the undue burden of traveling back. Will there be changes in this regard to ensure that our voices are heard in shaping the future of our homeland?
question 2. Okay. Our second question was, our second concern pertains to the neglect of Modici National Park that should be a source of pride for all. While it is designated as a national park, it has been neglected. Is there a lack of essential government support? National parks typically offer amenities such as restrooms, garbage disposal facilities for visitors to change. Surprisingly, these basic requirements are not being met, but being met by private donations from our community. We even took upon ourselves to address the issue of neglect around the port, which we have pictures to illustrate. Unfortunately, our efforts to protect and preserve this vital area resulted in a violation warning. We believe that Modici deserves better. It deserves government assistance in maintaining its natural beauty and providing essential amenities for tourists. Our vision includes establishing proper parking facilities, improving road infrastructure, creating picnic areas, installing signage, and implementing rules and regulations to enhance the overall tourist experience. Modici Beach, boasting the longest shoreline among the lakes of Shoqata, stands as a crown jewel of Lake Shoqata, and its natural beauty is unparalleled. With some assistance from the government, we can transform it into a true attraction for our community and visitors alike. We'd like to know how we could proceed with obtaining government support for these necessary accommodations. Our third question is closely tied to the second. We noticed that our neighboring island is undergoing significant development, seemingly with government support. However, when we took action to protect the historic port, we faced penalties instead of assistance. We envision a future where we could create opportunities, safeguard our heritage, and contribute to the prosperity of our region. We wish to understand how we can engage with the government to secure funding for future projects that benefit our community, just as seems to be beneficial for others. Mirama të gjithëve, Mirama kryeministrit. Unë jam Mirsad Hasani, jam kryetari i Këshillit Ekzekutiv të Shoqatës Besi. Sonte këtu prezantoj Këshillin dhe gjithashtu komunitetin Besian. I faleminderit të gjithëve, posaçërisht juve Shoqata Ulqini, për mundësinë që na keni ofruar të kooperojmë me këtë, dhe gjithashtu edhe Shoqatën Anamalit edhe Muriqi, të gjithë pranishme që jeni këtë sonte. Zoti Abazovic, kam 3 pyetje për ju. Këto pyetje janë shumë të rëndësishme për komunitetin tim, për Kagiun. Dhe posaçërisht pyetja e parë është edhe për rajon, nga zona Kavion. Pyetja e parë është riparimi ose zgjerimi i rrugës Vir-Pazar Ostros Vladimir. Rruga nuk është riparuar qysh që është asfaltuar në vitin 1978. Është një gjendje shumë të keqe, më të thonë të miruame. Është vetëm një rrugë që lidh banorët në civilizim tjetër, me spitale, me tjera nevoje materiale apo ushqimore. Gjithashtu, jo riparimi i kësaj rruge ndalon investimet për rritjen e ekonomisë të vendit. Gjithashtu largon edhe popullsinë nga vendi, sepse nuk zgjeron mundësi jetësore normale. Do të kaloj te pyetja e dytë. Pyetja e dytë është lehtësim ligji për qytetarët vendas për ndërtime solide që posedojnë prona brenda ligjës Parku Kombëtar Liçeni Shkodrës. Këto zona afekton zonat që janë rreth bregut liçenit. Njerëzit që kanë shtëpi ose prona brenda vijes së Parkut Kombëtar kanë vështirë të marrin lejet për ndërtimin e shtëpive të reja nga materiale solide, që është guri apo tulla. Gjë që e bën vështirësinë jetësore banore sipas komoditetit të vet dhe mundësive të veta. Dhe pyetja e tretë është nevoja jona një këtu, qytetarëve vendës, që jemi në diasporë. Kjo është
Lejohen fëmijë të lindur jashtë malit zi, nëse ka mundësi, të cilët kanë njërin prind shtetas malit zi, por tjetri prind shtetas I shtetit ku jeton, jashtë malit zi. Që këta fëmijë të kanë mundësin për marrje e në shtetësisë malazeze. Nga një prind që ishte I lindur në Malzi, apo që ka shtetësi të malazeze. Ju faleminderit për dëgjimin e juaj dhe shpresoj për dhe përgjigje pozitive nga ju. Ju lutem, nëse ka dhe një ose dy pyetje dikur që ta mishtru para se të për më fund. Përshëndetje, dëgjona? Përshëndetje mi Brama, une jam Rifat Luka, jam nga Tivari, të jarën në mëri tash 24 vjetë, si shumë tjerë, një rukës të keqe. Të përshëndes ty personal, zotri Kryeministër Abazi, përshëndes dhe stafin tuaj, jam një përkrasi juaj, kështu I një anës që nuk voton për Konkord, se si përkas as I partis, por kam arru një përkrahje sonte, po ashtu I përkas edhe krajes, gjithë të vene që po përmenen Muriqi, Besi, Muriqi Nant, Muriqi Poshtë, s'ka lidhje, krejt shka e në kraj. I keni thonë disa gjana këto sonte që Malizi është në sukses, pajtohëm me ju, po dhe pajtohëm me disa sonë tjere, se kraja, ata vene, janë të lënë mrapa. Nja që janë të lënë mrapa që nuk dim, a I përket kraja më Malizi. Nëse I përket Malizi, atëherë ju besoj se disi një të nërkumu me punë tjera më të maja se kjo, nuk kemi faju, kemi na si popull, 30 vjetorë që na kanë mashtru, të partë tonë, përshkat politike, manipulime, që qëfar senës që janë bonë në atë skenën politikë në atë kohë. Kështu që janë shumë gjana kryesore si që I përmeni në zotni Hasanovici për Hasani për Besit, për prona, po ishtë dhe ashtu 21. shekull, paramenojë, në kena nevoj jena eshtë, po jo për këtë ujnë që kena paranesh, po për atë ujnë që është liqej që përon. Gjdo këtën 21. shekull nuk ka ujnë, infrastruktura është më bjerë në të rruga, asësi, ishtë një bukuri e veçan, kraja, që për shemull u kam po keni kena të hapin e zhiqares në Kotar, e besaj? Besori si qëfar zhiqare kështë më mujtë më banë në kraj me lillë Tivarin, ose me shkuo për breg liqenit, me lillë Podgoricën, kuda që pasisim. Atër ishtë një të pëllim tjetër, nga krahi Vir Pazarit. Shumë sene në Vir Pazar janë ilegalisht, nuk janë po me legalisht, më thonë. Kurse nënën tonë, s'kakojmë me bodi shka ilegalisht po. Ma në gëllon në jetë. Me jetës për para, kërkush nuk investon, asë me leon me investu, në kanë bloku. Edhe I bojnë me manerva të shefta. Shto që kur thoni që aj ekstremizm që nuk është, eksiston hala. Unë jam kundra radikalizmit, ekstremizmit, se ata në gjana që kur si kam dash, për ta dhe jam tokë të tokë, se të kisha dash me njoftu, kisha tjena të tokë. Por, se kam qëllë kur shpinën, këtëvarëm 1 herë, 2 herë, 3 herë mjetë, sa herë që moj, kontribuoj për atë vend, veç nga duhen reforma, treja, reforma, më të mira, si të tecim për para, shpresoj se një dit, mundit në nimoni, elon, ju lusë, jo veç se jena të pishon krajines, një elon krahin këti njeri, se me shumë njerës që kur rinj një kafe, thot, qka I thot Dritani, s'ka dhe 2-3 muj. Po Dritani që këtu ishtë, se Dritani si shtë njeri, a I të me keni gjithë vetë neve. Një njeri që punan për drejtësi, një njeri që punan për drejtësi, normal që ka dhe gabime, ama punan për popull, na jena në Malzi, edhe s'ka, o kryja pull. Por, dona më kënë njoftën për ata shka jena në Malzi. Jo me kënë shkeljo.
Faleminderit. Faleminderit gjithëve për pyetjet. Shumë në vend. Dhe shumë di se pyetjet e para kanë qenë në gjuhë angleze, nuk di a doni mu përgjigj shqipa a shqip, okej. Domethënë disa pyetje janë përkut. Njëra ka të bëjnë me këtë regjistrimin e popullatës edhe me drejtën e votës njerëzve në diaspor. Sa i ka kanë regjistrimin e popullatës në vetë për mend, se ka më rëndësi si një ditë i pas informatë kur do të bëhet, dakush për ju ndoshta ka më pas mundësi edhe në ardhmë, dakush s'ka thënë, por kjo është gjatë cilat duhet u kry. Na nuk kena pas ma mundësi një shtyr, pasi që kena nevojë me ditë se çka i shtojnë në shtet, sa i ta kenë statistikave, nuk pakja vetëm të bajnë me çështje kombëtare, ka të bëjë me çështje ekonomike dhe me çështje që i ta kenë bujqësisë e gjanave tjera, ashtu si unë ju ftoj për një deri me 15 nënor ka me qenë regjistrimi, të regjistroheni dhe të përgjigjeni pyetja dhe ka mbitë të pyetje, ashtu si mendoni vetë dhe si e ndini vetë. Unë paka shumë e njëse, në një më përqisë, por si da qoftë ish me rësi dhe me pas saksisht se qka ish puna. Pa marë parasysh, qoftë e diçka afirmative ose jo diçka farte favorshme, na kene nevoj një ditë. Sa i ta kenë drejtës votës, mundena, përmendim tem, na duona me mindru ligjin zgjedhor. Dhe duona me kriju mundësime si kanë kriju disa shtete tjerë si ju ne për mes konsulatave me mujtë me votu. Kja gjanë nuk ishte parapamën me liqë në Maltëzi. Një tesh që thava se dera parlamentit ishte e myllur. Këtë dit ishte myllur. Njerës mali rogë nuk shkojnë punë. Kja ishte. Dhe mu më vjen keq, nuk ishte kritik. Dakord jam edhe me rifatin edhe me gjithë, pa një kja ishte gjaj eksistenciale, nuk di. Na nuk mundena pa parlament mindru ligjit. Dhe unë mendoj se në reformë zgjedhore duhet mi para pa dy mundësi. Një mundësi është drejta votës edhe një mundësi cila është ndoshta pak më komplikuar, por ekziston në shtete demokratike me pas përfaqësim diaspora në parlamentin malpalizim. Sa i ta kenë pyetjes dytë, kja ka qenë së bashkët edhe zotëria Sani e ka ashtru, pak ka qenë e njëjtë edhe me shoqatën e juj, ka qenë lidhur me ndërtimi pa leje në zonat e parkut nacional. Sa i ta kenë parqeve nacionale, na nuk mundena me leju mund ndërtu pa leje. Malzi ka bi 120.000 objekte cilët janë ndërtu më pale. Ku burimi i korupcionit ma i madhi nër matë ishtë në inspekcion për ndërtu. Dhe plotësisht jam dakord. Nëse mendoni se ka drejtësi në atë organ, në atë inspekcion, unë e ju thëmë plotësisht nuk mendoj ashtu. Mendoj si shumë i pa drejt, shumë selektiv. Ka njerëz ku e dënon, dikën se dënon, diku i pron vendim me ja thy, diku nuk i pron vendim me ja thy. Me të vërtet një katastrofë. Nëse ju bjen mend si kena pas një aksion të madh lidhur me shkëtrimin e disa dërmarjeve cilat kanë bërë eksploatimin prej lumeve, cilat ka të bëjnë me furnizimin e ujit në Bregdetit. Na ke ish marrë me thanë, por ish unë e flasë gjithmonë për tetën dhe pa marrë parasysh sa e ndoshta shken edhe në disë më vërpen. Ish marrë me thanë. Tanë qeveria me 100.000 hale ka arrit një thë një objekt cili ish dash tanë Bregdetin e malizimi lanë paur. Thjesht, dhe me thanë, ka dalë kry ministri me tanë ministrët, me 100 policë, me thuj objektin cili është totalisht jashtë lejes. Pse njerëz cilët janë, ata thojnë na t'ju çojmë juve pa di, edhe njerëz cilët janë në administratë treme, se nesër në qeveria, nesër vjen dikush si s'ka kuraju, dhe i lën balë, si thomë na uqina. Unë mundohem ata gjana mi përmirësu. Sa i ta kenë drejtësisë, unë nuk jam me ndërtu pa leje. Zona e parkut nacional e kupten njerëz cilat i ka taku vetëm i pas shpinë zonën parkut nacional dhe jam masë i gatshëm
përcjellni këtë mesazh. Të kontaktojnë kabinetin drejt për drejt. Tanë që ka ish mundësia, pas ligjit, une e marrë për mi vejti obligim si mi takua të njerëz edhe me pa së bashku me ministrin për urbanizëm, çka janë mundësit pas ligjit. Vetëm mos më kërku gjana që nuk janë parapamur me ligj. Pse? Se Paqet Nacionale në Malzi ishën këtë vit ka qenë kanë ba bum. Ata kanë rritje bëj 140% dallim për vitet tjetër. Ka me thanë, aja duhet me qenë një gja shumë e nësishme për zhvillimin e Malizim në të armen, njërës me kalu në përparësit nacionale. Une e shaf atë një mundësi të madhe për Muriq, e shaf një mundësi të madhe për Kraj, të armen, nuk kja sigurës ka me nëllë sat një vjetë. Par e shaf, pse? Se ka shumë ma shumë njërës tesh në këtë moment, cilat vinë, sidomos për France, cilat janë të orientuar me shku në për atë vendesh. Na kena situatë Muriq, edhe atë më të sëmicën afër vitit pazarit, ku njerëz e kanë oversell apartamentet, cilat nuk kanë rrymë edhe nuk kanë rrymë. E kanë oversell. Si rrymën e ka me agregat, i punen, e ujin e merr njësej me një pumpë merr pi liçenit. Edhe njerëz pa marrë parasysh si shështu, kanë qef atë lloj jete mu qu në atje liqenën edhe janë oversell. Unë mendoj se duhet me pru infrastrukturën, jam dakord, dhe përgjigja ime është se unë marrë obligim sa to ju në fjallën, se me ata njerëz do të mundohem mi gjeti një zgjidhje. Nuk i premtoj nasi ishtë diçka se duhet me pa për çka pa atë fjallë, nasi ishtë gjigit nuk kam mundësi, unë luftej për një farë drejtësie, pra nej me më thanë dikush pa ty tjetërit nuk i keni ba, e vërtet isha, ja, eksistent Malzi. Por, jam i gatshëm njaj sa mundet mu realizu. Dhe ka qenë about funding projects, projekte të ndryshme, ka njës për diasporës si dojnë me investu, Gjemo jam ka lift me disa prej tyne, unë e mendoj se na ambientin e biznisit e kena përmirësuar shumë. S'pa thëmë se ishtë perfekt, bare e kena përmirësuar. Pse? Pse e kena armë në situatë, unë kam folë me shumë investitor të madhë, pa kja ka të bajë dhe me njës prej diasporës tonë. Njës kanë mujtë me punu puna e korupcion. Njës kanë mujtë me punu se dikush ka shumë i ka thanë, du është mi pru ka që ka shpare nëse dhe me ta plejë. Unë jam munu shdoj investitor. Kena ka gju 1 vjet e gjys me dalë pi situatës me gale. 1 vjet e gjys i shka gju vetëm letra, shite, masë shqip, pse njës, për s'kanë respektu kontratën, na s'mundën e me shku në gjysh. Pse s'mundën e me shku në gjysh? Se në gjysh kena mëndaj 15 vjetë. Unë e mundohem, unë e kam kërku për tanë ministrave tanë, kush mundet me ba marveshje, me investitor, me njës, me ba marveshje. Agreement, me ba marveshje. Në kush kënë gjysh? Ajë vrek 15 vjetë në gjysh. Stia kena me qenë gjallë dhe kësa të brujnë vendimin gjyqit. Shka na duhet ma amur vendimin gjyqit edhe me qenë favor qeverisë ose qytetit. Unë jam njani për tyne. Absolutisht, edhe kja ishtë dhe me tha një ishtë paradoks, par unë e flasë vërtetën. Pra, sa i ta kenë, mëndaj se e kena përmirësuar ambient, nëse keni diken, sidamas nëse keni diken kush e kuqishëm, edhe kush shek një business opportunity, nuk ka e të baj me dashurin ndaj qytetit, ndaj shtetit. Unë nuk e kam atë logjikë. Mu më përqen kjo logjika si e keni ju to. Thjesht, njeri e shef interesin, mundat me fitu diçka në Ulqin, ose në Malzi, da me ba projektin, bar projektin fita pare. I ka e t'i s'ke nevojës një fakt dëshmije, të pas mi eliminu ta barierat si dikush për në kërku diçka, mundohen a mi ba. Bukur pyetja fare në vend, Zotri Hasani ka vetë për këtë rrugën Visk Pazar, Ostros, Vladimir, katastrofë, s'kam shka me thani ishtë mare, edhe ishtë pytë edhe para 1 vitit, aja nuk ishtë realizu, njësesi nuk ishtë realizu rruga në përmërkot, edhe aja ishtë mare, mendoj se mundet me hy në budgetin për 2024, mendoj se mundet me hy edhe më ba një rekonstruim total. Kja ishtë diçka që ka fare e pranaj se
ishtë ekzistuese dhe ishtë Ajo rrugë është me një mua dhe pilarit e Ulqinit. Absolut, sidomos kur ish fluksi i madh gjatë. Ka shumë shtu për Shqipëri gjinja të Na kena 12.000 kalime, 12.500 kalime makinave kena munition. Edhe ata shkojnë shumicët, ty ne ka dhe se shkojnë në qinë, shkojnë në për rrugë, në për mërkot, shkojnë për tivara. Ka ma madhe. A ka ma, diçka ma katastrofë. 12.400, 12.500, shto ditë. Pa thamë për periudhë koreke dhe ngushtë. Jo, 5% për e këshën me kalose rrugë. Ashtu si jam dakord. Në shtetësia me njëherë me ju përgjesh, por ke ish vetëm në emnin tim personal. Unë jam totalisht e kam mendimin kundër prej njerëzve cilët deri tash kanë udhëheq me malëzi. Unë mendoj se në shtetësinë duhet mi liberalizu fare. Ata e kanë idenë duhet nu myt për marrëdhje që në shtetësia malëzi, unë jam kundër. Njerëz mundohen mi majt malëzi me pas sa ma pak qytetar. Unë mendoj se duhet me pas sa ma shumë. Ky është qëndrimi jem politik, qëndrimi jem personal. Për këtë gjatë qeveria nuk ka marrë masa i se duhet mundu ligji, por une mendoj se vetëm shtete cilën ngrisin numrin e populatës ecin për parë. Edhe mus mund me mbind kërë poshtë në diçka tjetër. Vetëm pse ecën për para Shtetet e Bashkuara e Amerikës, se njerëz kanë qef me ardhur me punë. Pse janë ngrit qytetet, s'pa tham si New York, merrni Podgoricën. S'ka lidhje, merrni Podgoricën, merrni edhe një qytet tjetër në Tiranë. Se njerëz shkojnë edhe jetojnë aty edhe krijojnë familje edhe bajnë biznise edhe ecin më gjatë. Ku ka regres, ku s'ka progres, ku ikin njerëz. Edhe unë mendoj se nëse Malizi ta mu zhvillu edhe me qenë shtet super i sukseshëm, duhet me llogaritë se ka me pas ja 625.000 banorë, pa 800.000 banorë edhe 1 milion banorë. Ka qef mu pak shqiptar. Një kja ishtë, si? Bela ka qef mu pak shqiptar. Ja nuk, unë jam për liberalizim total, nuk mendoj se ka të baj me një komësi posat. Kja ishtë ka me dhe njën, edhe une do të luftejnë politikisht për këtë çështje si njerëz cilat kanë kushte, më thanë kanë kushte, kanë lidhje, mas mi pas në shtetësinë. Thanë njerëz dojnë me fitu në shtetësinë, ju s'doni Milan. Unë s'jam për atë gjatë. Unë definitiv e kam mendimin fare në sa i ta kenë çështje dhe apo po rregullu kush ka drejt vote, kush ka drejt vote. Ai është okej, në shtetësinë ka knajsi ma të madhe se me pas 1 milion banorë. Me pas 10.000 njerëz këtu si kajnë në shtetësinë, që ka lurë. Super, perfekt. Lidhje ma madhe me shtetin e vetë. Edhe zotri Rifati ka vetë, falenderoj për gjithë që ka thanë, pare jam dakord, nuk kam, s'du me thanë ku gjatë ka si shë vërtet. Kam një përgjigje cila ndoshta nuk ish korekte, pa njëse ishe vërtet. Kraja i Taken Tivari. Një komunë shumë e rallë, ku ende DPS-i, mas 30 viteve ish pushtet ish Tivari. Unë vjen shumë keq, ndoshta dikush të shtuka pse gjithë komuna ku ka ardhur i ke një ndryshim, pa marrë parasysh cila parti ka ardhur pushtet lokal. Gjithë tregon se në kohë shkurt tregen parametra shumë ma të mirë financiare. Gjithë, edhe ku ka defi, edhe ku ka tura, edhe ku ka zdi se kush demokrati, këvaj, tanë ishë, dhe me thanë, ata ka qenë me borgjë, tanë kanë fillu me ardhë më regullu. Komune Ulqinit sot ka 4 milion euro në logari. Komune Ulqinit për gjithë vjetë, deri para 2 vjetëve, në vjetor s'ka pas me na progat. Komune Ulqinit, sa një qenë. Kam qenë se ta në gjanat sakta cilat mundën më shiku. Dhe me thanë, kja nuk ishtë qeshtje ka thanë Dritani t'i shko politikisht. Kja mundët mu evidentu. Komune Ulqinit, vjetë,
në fond të vitit 2022, në 10 orë, ka pas ma tepër të ardhur se në vitin 2021 gusht. Ja, pse dikush ka zbulu një farë mikrochipit ose ka ava diçka si Elon Musk, vetëm si s'ka vjet. Jam shumë gjithë parametrët, ashtu si kraja, cile ishte lajnë në mëzdore, si dakord jam unë, plotësisht jam dakord. Ali shumë gjana çka janë për vend, janë ingerencë e komunës të Tivarit. 30 vjet s'ka ujë, komuna Tivarit ka ujë. Komuna Tivarit i zhvillu në komparim me disa komuna tjera në kalumën edhe ma mirë se disa komuna tjera, në mënyrë infrastrukture. Me folë çka ishtë, ba marë parasysh të pushteti lokal. Se e kanë lanë krajën, stil për zotin, për një atë une kur vi, edhe une dua me qenë, si me thanë, i sinqer, edhe na kërkom për krakje, edhe me nap llogari, normalisht me ju nap llogari. Na se secën, nuk dim, nuk e pam punën mirë, por duhet njerëzve me nap shansën, duhet me ndryshu, një kej çështje, edhe sa i ta kenë ti mundësisë infrastrukturës teleferikut e ndryshme, sa mundit, se ishme me rëndësi. Teleferiku nuk e ka pa shteti. Shteti ka nap koncesion. Vetëm ndryshim, që ka mba unë, dalim prej qeverive tjere ishtë, qeveria 30 vjet ka folë teleferiku, edhe njerëzve nuk i ka nap leje, nuk i ka ba, njerëz nuk i ka musu. Unë kam pavit njerin cili ishtë prej Gjermanisë, Vlajtneri cili ka teleferikët, ma shumë teleferikën pot, cila ta në Zvicrën e ka dhe Gjermaninë dhe Italinë, ishtë Vlajtner shumë ka dhe ishtë një gjithë, ishtë kompania ma njoftu në për në qështje. E kam afriti, kam thënë që ka ishtë problemi to, si flitë të 30 vetë për projekt, problemi ishtë si neve kërkush nuk në në bleje, problemi ishtë si në ato jenë Parku Nacional, jenë këtë nuk në këtë rrymën, CDC, elektroprimere dhe gjana. Edhe unë i kam thënë, qysh ditën e soshme, këtë projekt ka me qenë prioritar, për sa mundën i migatit. A i ka thënë, nase ju, ne pritan lejet, na agadisin për një vetë. Unë e kam shtru dorën, për një vetë. Një muaj ka vanu. Me 13 korek ishtë dash me qilë, e ka qilë me 14 gusht. A i s'ka lidhje, se nuk du me avu fajnë. 15 seansa qeveris me resht, janë pru vendimet për teleferik. 15 javë me resht, teleferiku ka qenë në çdo seancë qeveris, edhe i shbak gjaj për një vjetë. Pra, unë e di se tu njës kajnë pare, edhe kajnë mundësi. Kush ka dhe një idej, nuk ka lidhe, teleferiku ndoshtë ishë i mak, ishë super, kush ka dhe një idej, edhe dam i ba, ka mundësi, ka një idej të mirë. Bëllëm, urdoni, edhe në një mënyrë korekte, me prevu, mu tërkalu, barierat administrative sa ma parë. Unë më dhej se këj është modus operandi për shtet, edhe na këtë gjatë duona me vepru. Një sejsa i ta kënë krajës. Gjaja ma problematike në krajës, si kanë met njës të moqëm, a i gjaja shumë problematike dhe pa ardhe në disa njerëzve prej këto, cilat ndoshta kishin pa dhe një mundësi, makar në 6 muaj, kishin pa një mundësi, shumë zorish mi rinjallë në atë nivel cilin kishin pas qefe dhe unë dhe ju mi pa. Po pa marë parasysh, nuk duhet të jemi pesimist, unë ju ftoj gjithve si të napi kontributin dhe të mundohme në praktik. Ecco, ma proprio da me va foto.